Moço, olha o astro de lápis. Po mire, bëri, njëpë më shkruajti. Në krej kokën pak lartë dhe shiko çfarë bukurie ka ki vend. Po falni? Po? A ka mundësi të nëndimoni? Ka mundësi të nëndimoni? Po, sigurisht, me gjithë që jemi dy turista, po? Dhe... Nuk dim se si mund të orientohet. Jam këtu në pazar. Shef, të duhesh atje? Jem me disa të huaj duke hamami i qytetit. Nga vet, ajo që e pam para se të hinë në xhami, ajo pllaka që ishte shënuar viti se kur është ndërtuar kjo xhami, tregon se kjo xhami është ndërtuar në kohë shumë të hershme. Ne këtu në Dibër jemi fisi penestëve, pasarësit e penestëve. Në atë moment, ki djetar u qua në këmë dhe tha, kjo është e pa mundur. Nuk mundet, por arsye se një zbulimi t'il është zbuluar në shekullin e 20 dhe nuk është e mundur që profeti juaj ta ke zbuluar një diçka të tillë.